Çao çike para njeri, çao pëfar? Mirë do një njëllë të qishra pa fund të regën, pa fund të kësa të regën se si ndodhi puthja e kujna. Që kjo mirë do një qa ki që të mirë do një? Se di njeri pa co lesh, po se një shumë. Garant boba i vetë e një bobën të. Po që e një, po që e një, diku në shkolla e mesme. Edhe. Nëjse, kjo kjo ka pak ma limonat, nëjse, toksike. Senet nuk në ndodhin neve. Nuk në ndodhin neve senet. Senet ndodhin për neve. Po. Që cili sen këtë jetë që ndodhin, në ndodhin neve gjatë jetës tonë, nuk në ndodhin një jetë ndodhin për neve, edhe që cili sen ka arsye. Se cila frimari ka arsye. Sen që në ndodhin neve këtë jetë, po në një arsye. Po, ala i shumë. Karakter, po. Ob, tjelë shumë. Tjelë shumë. Ta mën. Ob, dhe. E pat edhe një, believe me, qysh, it's not the right time. Ja, ata, si Godfather. Believe me. Do you know, prit pa. Po ajo tjetër, për di cila po menon. Ajo është, qila kevre që ajo, do you know. O shumë perla, kanë shumë kërë. Shumë kërë një. Kër nuk dënë, familja jo. Kanë e kite, me kanë jeshtë, Big Brother? Ku? Big Brother. Halos. Jo më përcaktu njëre shumë. Kë, qëre? Nuk dhe në asë këshia. Që do me thonë? Gjështë ka. Kër nuk dhe në familje jote, nuk dhe në asë këshia. Si mime do me dhonë, o, prej, e ko adhe një në aeroporti. Kër nuk dhe në familje jote, nuk dhe në asë këshia. Që do me thonë? Policet, që e ka nëllë në trafik. Që kjo kishë lujtë mërë një film kjo Albi, kishë lujtë mërë një film me... Jo, kjo është porno store njëre, asë të në... Me ka në batë mërë, me ka në këtë... Me këtë qelin e konja. Me cilën? Ja këshyra një ditë, ja lupa, një bashkëm interesej ke me po jo. Me këtë qelin e brazersit bre që është aj qeli, skinhead-e, që e ka këtë profesionet e mënqme, është këse që e ndrequjen. Qa filme, aksjena? Jo, be njëri përna. Nona, jeme nuk e din që ta... A ju, ta posh statuse, atë alajlet vete, ja. Po, është dhe po, në bëjmë statusa të në kur nuk rajtë, dhe më thonë original janë. Po, po, vrejhat që... Po, po. Qa, atë cikletove? Jo, më keshke, se pjerët antarë tjetë familje se dishen që a puna, tu më atë, i nga ka inë që zërë. Aullau. Aullau. Mas në i nga... Që e ty, si... Kësh? Blera, s'po kuptoj njëri Blera, në ashtë onë që si jëmë të e për cilë shumë, pëse është ka që big deal Blera ndo? Këtë te për i kliku mi pa të zdi so milion viewsa në TikTok. Realisht, unë jam dikun që të më pëlqen mu që ki Blerandë. Në farë zeba unë ti më duket, simpatik shtë më duket. I qëtë pëj takti me qëtësi. Nuk o katunar. Ja. Sërtë katunar. Po s'ko lidhja, ja. Jo katunar, ko lidhja pak. E, po dhe njëri që toni me. Ah.
E ta është blerë i në prishme, qëre. Që që akum bëhën e, që që akum përcjellu në Big Brother. Kryesisht jam ka rrinë qabeq, edhe nona vjen me mu. Nona, gruja, fminja, qëta qëtë mu, në? E nona është absolutisht në ngullë si në heroin është Big Brother. Po, po, po. Po s'ka faj njëri, që bë nona, jë të ndita në nëshpe? Ja, i lezëm kushtetutat e botës, që të më bëhën. I këshur verdikti në që kanë supreme në Amerikë. Oh, po se lecon Koranë ose Big Brother. Ta mon. Edhe ma nena, unë e tham hajt, Luisha ma ka që zuti shahin. Luisha edhe ma ne ngëj që nena primin. Edhe tash, prej kejtë këtëne, që kjë blerandu mdo këtë inteligent, buci mdo këtë... E buci, po. I t***nane. Domthon provokator drejtë zotit. Edhe mendon veç për loja, i ton kuën i provokon, ton kuën. Besim duket djalosh që ky i ferizojt. Çeli. Po djalosh ti qysh s'është. Po dhe s'është. E vërtet, po ai nuk kish bua edhe pa ato. A din ti? Jo, kish bua ato. A kish bua pa cilin nuk kish bua. Po. A vëden. Çaj e ko, çaj me nëjë që meriton me nëjtë aty, se do që janë randoma aty njëre. Nuk, ai nuk më duket që hi me ambicjet madhe besi, domethënë. No hiç aty. Po në tonë mirë, apë të në djali mirë, që atë u mënu me marë me të mirë këtë... Nice! Këtë qikën që u presh me besin kjo... Santiana. Santana, Santiana. Santiana, po dhe edhe kjo gruja e vetë, anë i kishtë reagu gruja e besit, diçka jashtë. Kishtë reagu këndërsoj, i kom një dy lofe me Santiana. Mosu moni gruja për besit, a gruja bucit? Po, gruja e besit, se tash masi e valjeta, valjeta, po, apë një, për kësha atë emisionin që e ka, atë emisionin, pa, po, ajo, pak pa gjuma, sa të nasteku, ne, për, më pëlqen të i, a të këshyre? Sa, në TikTok, kur jo, në këshyre në duka gjen? Apo, në duka gjen, koka, atë në primizara, po, mëre, si më kërtyre, po, mëve në TikTok ma që të në kohën edhe që shon, jo, ajo, që është, që flitë, si në podcast, jo, ajo është, aja është qërë... A për dhe për cilën po të thamë? Po dhe valjeta që është me adjallin. Me besin. Me besin. Po qëfar emisioni e ka? Dhe një pak pa thonë atën e mirë. Po dhe që fliqë, që shonë. Pak... Që kjo njëri, ta është përdi prit pak. Jo. Aj, jo, jo, së është të njëri. Së, prit. Valjeria, mos e ka, jo valjeta. Valjeta e ka, pak pa thonë atën e mirë. E bonë një përmledhe të kejtë emisione, është në? Po, po. Qe që kjo njëri, vullnetin kom të këtu. Dhejtë me, që të qeshim, qeshim pak ma... Po me qito, a mu jonë që të skin, e ko një trep tjetër e bënë, si podcast, e flitë që të shojnë shumë, të në kohën me një tjetër, në që ajo mund dhe në TikTok. Jo. Po, këto, po, po, kitë emision për dhjënë. Po, e pas ka full në isa në valjetën, në të këshiri? E kam prendë në valjetë. Valjeta fletë për Santianos. Valjeta. I reagon Santianos. Valjeta. Si fjollë kyqa. Tomo, valjeta Santiana besi. Dale, valjeta. Valjeta o njeri gruaja e... Gruaja e besi. Big Brother. Tomo. Që do kjo vërë, sa të shqiptarë. Tomo. Valjeta Santiana besi. Posts, he. Te guci galpa. Qëto posts? Post. Qërë mërë, bashkë, hajë që ruje gruje e besi t'i ragon. Valjeta... Santana... Tu ka t'i ku valjeta, me shkru. Së është Amerikanët e alarmuar. Qërë, gruaja e besi t'i ragon. Santana... Pa shortja, nejse, po grueja shkruj, grueja që e para. Grueja e besit i reagon ashpër, ndaj Santianës të Big Brother Web Kosova. Shkruj e në Google njere. Në YouTube? Lype. Jo, në Google e lypa, ta një të parën, që ta qëtë. Grueja e besit i reagon Santianës. Santianës. Që? Ashpër i paska reagu. Ashpër, po dhe titulli, zi të titulli. Gjëllëqysh. Loja në shtëpine Big Brother VIP Kosova, Sofja në bëhet më afur. Ajtë se nështë akoni i mërë. Debatet dhe intriga që banorët po i bëjnë da i njëri qitë. Ndër banorët më të fortë këti edicioni është edhe Ylli Dervishi, i njohër si Buci.
i cili po arrin ti qes nga vezditja thuaj se të gjithë banorët në shtëpi. Dizi. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Vis. Tukë i që të... Aktoria e njohur Vildane Zeneli ka trekuar momentet kur burri i saj Besi e bën më së shumti nervoz brenda shtëpisë së Big Brother. Vildane Zeneli kjo valjeta. Ku një rejtë e që. Që me s'kam informuar. Së ne marrë mo. Disa momente Besi ka pas me thanë diçka, por ka hisht. Që ato momente më ka ba nervoz shumë, ka thënë aktoria. Më tutja jo ka thënë se në fillim ka pasur momente gjelozie. E pyetur për raportin e Besit me Santjanën, ajo ka thënë se kur të del kjo e fundit jashtë shtëpisë, do të pi nga një kafe me të, duke lënë të kuptuar se do t'i thot asaj se jashtë të afruar më shumë se sa që duhet Besit. Që kjo dhe me thonë, dhe se zet njëre. Për ndryshë njëre, që kjo manej e dona, kjo s'di kur gjohes. Pobre, diqin shposht, shumë e mangët, shumë pedojnë, përshkak sinceritetit pedojnë. Po dhe, po është qatuj për qatuj njëri, mshele më regojnë, e fshi bëhën me respektin të një bërke bleros, bleros njëri, që hinkë qëre blero, Edona James, blero, që qaj, o ljun blero, o po shumë nërmozën. Freta, o qaj jo? Në qkja po mdo, jo, sështë qkja. Blero, respekti, shkruja në respekti. Dhe ta respekti. E dona janë zirë delat. Ko që ka po në këtë titu? Ja me Google është për kësi sanash. E dona... Bëtha... Blero. E dona James Botha, hajtë, qëto TikTok. A qështu e lezën ti? Me ë. Me ë, a? Bëlla. Ko që më flet, bëlla, mi thonë bëlla. A që kjo dhëtë me konë njerë? Po. E që shi e në bëthë me respektin e tërë. Shi e të nivellë jëtët. Që të si së është herët? Shto, rap e fshi një respektin e tërë. Êshtë herët e donë. E fshi e në bëthë me respektin e tërë. Shi e të nivellë jëtët. Blera, këtë të që kese, mi thonë këtë. Kjo që ata të e kalzove ftyrën, na dhëtë me për mesaj në popull. Të në kohën të tonë ka. Mesaj në pasitem. Sani, jëm hi këtu, të më shojnë familja, po kom qefë, në vëmë, pa ljo besa të i parë, se vëtë. Më shojnë familja, mu më këshyrë vlau, këshyrë motra, qika, mu më le. Pa ljo që aty, hinë, që e mi thonë në shojtë që? Më shojnë parinë, shkorije për moshën që i kime vëllë parinë. Për moshën? Moshën kime vëllë parinë, kështu. Shqie për lokin, dil me për lokë. Shqie për lokin, dil me për lokë. Shkorije kështu. Ti e shembol, ti e... Jep pak shembol, moshën që i ki. Jep pak atë fast. Ti e shembol. Shkoj palidhje. Stefin, për pëse bajnë. Me mua ke krytash. Baje mare. Asë ku pëdash e patë me ty shka. A do në kafe prop. Bajat i zana. E fshirë në bëthë në respektin. E ha ki po do në mëne emision. Servisi i shkon që i kësh pason. Jo. Në këme e... Qa ka thon? A se dina? Jo, qa? Fret e dina, Serbi. Kondër shqiptarve. Po! Ja veç fa. Që e një. Që e një i ta të dhe? Që dhe? Uns kom këm. Ich muss mal was sagen, unsere Eltern sind ja seit 2 Tagen in Belgrad und ich liebe Belgrad, ich kenne Belgrad, wunderschön, es ist immer so was wert und ich werde auch die ganze Woche oder die ganze Zeit werde ich die Sendung unternehmen. Ich bin auch da, wie die Kuhbrötchen, die so sehr, wo ist das jetzt alles? Vielleicht siehst du mich auch. Schade, es kann sein, ich finde es sehr, sehr hübsch. Die Zwiebel ist das, ich möchte gar nicht so groß, aber ich ziehe sehr gerne, ich möchte auch nicht so, ich möchte nicht so, ich möchte nicht so. Meshkujt sërb janë gjatë. Që që janë. Po, okej. So groß, aber ich ziehe sehr gerne. Ja, nicht so toll, komm schon mal an, wo man ich wüsste kennen zu können. Und ich finde, serbische Männer sind die schönsten Männer. Aber die najlepsche Muschkat ist so serbske Muschkat. Ich bin gebürtige Albanerin, aber ich fühle mich, ich bin Albanerin. Weil ich in Deutschland geboren, weil ich... Unë jam Shqiptare, për nuk ndihem Shqiptare. Albanerin. Weil ich...
Edon, mă, paske e prish, pak. In Deutschland geboren bin. Ai rogjena u nemočkoj skoro, no? Malte ne? A di ku ka ka problemi këtu, që s'ko ka honas e detyru. Po thot jam e martuar në kish, jam katolike, mas je konvertu në lapo shnek. O, pëte kisha atje. Këtë e slatë kishë, se më të kanë penzojnë, vishë. Po, pra e njëri, pëse u ka hiqë kjo ideologi, o të u përhapë. I konvertime, po ndohet veç jenë të u bo publike. Po dhe, 5 vete e unë konvertu dhe ishtë ashtë, po, më zhurë në modë. Freke që ta ashtë, ko shke, sabite edhe një 3-4 tjerë me ta. Spin gjata, si po qënë të kisha për të kafin, apo hinë që sajte. Ecë, me të pak du. Që edhe kjo ku ka? Ani mirë, për rritët numri i katolikve. Po, nëmë 2% që të mu bo 2.5. Ashtë në i kusht tjetër shtë në Big Brotherve? Që ki lëmë bardhi njeri. Këtë në mërtu që t'albin për mdo, këtë anë i mi. Po bre, e posh ju kishu në prehen një tërë. Kënë këgja, po që ditë në kjo albin njëre, hecë s'po mdo këtë kështë të që pe koqat. Unë po mene që kjo ka hi për nej trep atë, po t'ashtë e... Po mërtuat kësë nëtë. O, pe gjemë modën e jetës. Big brother. Nëllë të kështë lëmë bardhin, pak pa të tek është kështë lëmë bardhin. Ani qaja kaderi. Kaderi, o njënën, kishin thonë për qatë kaderi njëre. Si për e më pacolli, kur pja një zonin. Ura në vash, a e kom qashto zonin, a. Pak, gjamë, më tonë që buajtja në kaderi. Hajdi qaja, më kanë krasu që e kom zonin si të kaderit njërës në Twitter njënën. Kader kucaj, kushaj, kicaja? Kaderi, bëbë, vëkë. Bëbë, vëkë. Bëbë, vëkë. Unë e këtë gjama i së dhisti kumë. Që pak si su, reko, të arës di që shëgjiti. Ajde. Kaderi ja bën blok a zemit. Një. Blok e ki, blok e ki. Dhe që disha mi thonë, për do reagimet që i thonë. Reagimet e mija janë... Se jam qaj që jam që tonë. E, ti se të bënë do me thonë me galë të vekës në Ljona? O, mire, është bëtë këtë. Dhe, dhe, se s'ka është të fulë. E di se s'ke e ku fulë në mu? Jo, jo, e patë për të mirë, amo... Po, se cilin e ta merë për vetën e rrasë, po, kush ku puna se atë të mirë, në lume? S'kom qa me bu, jo! Që to e kam? Njëherë, amri, nuk janë këtë bisirë. Shumë e vërtet, shumë e vërtet që s'ke janë. Po, kësë pak si me fekirot, po t'inglanë, në fajnë se po paradjikaj, veç po ndohet pak si me forset. Mos me onë në tërshëm që ashto. Në katë nërët këtë bimë shërë, këna qef pak. Pak me urbanizu. Po. E zgasëm pak që është. Mas pari meri leksilonat për vete, jo diku... Së kanë? Leksilonat. Që kanë leksilonat? Nuk e di. Prit. Leksionet, po thu që një. Ti mas pari meri leksilonat për vete. Këthe edhe pak, mos me dhëtë kjoj leksionet. Prit në Google leksionet. Ja, ja, që shta? Leksilonat. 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 What the fuck is this? Did you mean, tamën? Did you mean leksikon? Unë po me ne që ka menu leksionet. Po dhe... Te jo diku tjetër mi dhonë, që që me ty s'po flasë, mo blok e ki. Ča. No. Če. O, zot po flisë, bështë edhe që ka që s'pa. No. Në s'ka që të folë me ti, po t'i janë... E di që s'je kënë t'u folë me mu? Që ta zemi në kishrej baba? Po bre, pa të edhe qëpja bëm këtë buci, e ke po... Kur po për janë, më ka rej baba, shumë... Të më në ka rej baba, dhe? Po dhe, po jo, në varë t'ash... Po ndo, këtë ju vishë ju mas luftës ju kanë rej baba lartë. Ha? Ju mas luftës nuk ju kanë rej. Mu se di që më ka rej në herë baba njëri, kur? Kështu me thonë, vlaznia e mi, po aty këto. Më ka parrej një herë a dyja. Po, a. E që dhe isha ma shumë, nuk o mirë mirë rej, a ba, ba, ba. Ba, ba. E këto... Po, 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 bye bye. Je vais te faire une idée. Aske, comment tu vas au bon? Ciao. Ciao, tongue qui ciao. Comment
Që kja Olbi, kja Kanadës, që kja krejtë Ron, krejtë Big Brother u dashurun të atë. U pak po më nervozon që kja Olba. Së vetë shto me krejtë po lunë, tani po tërheke, tani jo po duje, s'po duje, s'po ka tjetër tre, që ajo për mon. E vërtit. Që po full me 2-3, tani po s'di, shumë po më nervozon. Edhe shkojnë atë Gani Gërmia. Gani Gërmia. O edhe kjo. Me këto olë që je, Gani Gërmia e pat një super, super fërk me këtë shqipën. Po në gjokët stage s'ke që je. Po thua... Stage të konë. Po thua një, ja. Pse po thua bre, edhe buci të ashtë stage. Po dhe mire pat duke bre. Stage të konë. Pse? Vish me get attention për më prime. Po thua, po e rënoj shumë bre. Ej, e rënoj, pse e një këtu akademi këta, shqipja, le po është zute. Na e vila. Një volë mirë një një tjetër. Po ka vazhdu edhe t'ja njëri. Gani Gërmia, pasi kuptej që fa thënë... Banura ta. Që kjo, le e ganin, mëri. Po diskutojmë pjesën tjetër. Shqipa e rritu se njëri, ja. Kush? Shqipa. O po e ronë. O shumë e ronë. Si me gry lasë. Edhe po bërtet, e dhënçme. Shumë. Që mos taktim pak po, në seriositet, në lërë se mund qërë. Ej, unë e marrë me shakarë. Shumë e ganin një ashtë janisë. Ku është jenë për një avë? Kam nga avë! Që që të është ramë mua? Tës, aha! A zemë, do, mu së të është për atë! Së është, së është, së është ti. A që kjo të dhe? Da, reagime dhe. Da është ti, e? Jo, po cilë e një të e me kësjurë? Spret, a e gjenë në TikTok? Gjenë TikTok njëre. TikTok ma lartë ti gjenë. Ta shkurton procesin, plus ta qëtë për 30 sekunda që do të 5 minuta vë një të. Po, TikTok e njëri që të remë njërë një. Shqipe. Që kjo, ko. Që e mërë kjo janë. Parë ndë të. Ashtë të ty, ashtë të për e jordën të të të. Shpo më gjithë në sanë kur gjë në lidhë me vjetë. O njëri pështirë. Ti shpo më gjithë në sanë kur gjë. Oj pështirë, mos në diferenca. Oj pështirë. Oj arrogante. Oj pështirë. Shpo më gjithë në sanë kur gjë. Mos në diferenca mes popujve, mes vëndeve të ndryshme. E ke. Mos e ne jemi një, oj pështirë. Te emisione, te emisione djemë. Kam për zonë prej emisionit, kam për zonë prej emisionit. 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 Ta kam për zonë prej emisionit. Kam për zonë prej emisionit. Ja. Qa që erone, pas kam fshi, po më. Po gëtë, po, cektën dy emrat. Gania njërë është, si më thonë, terminologi... Ti ke punu me ta. Po, me qështë. Ama, o pak si ka drivesej që më duket. Po bre, i ka Allah shumë interesant, full si plak, e ka aura në një personi më të më shumë. Edhe përdur fjallë si si avdi kuptimin. Po thua, po, se pas në vrejt. Non stop. Si po, dhon, po, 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 po. Non stop. Si më dhonë vishë i gjunë që ashtu. Si më dhonë ato s'kan kuptim me njona tjetër, vishë shkën t'u gjuj që ashtu. Po, a. Po, ta shpas në me këqirë më të ryshe, kur të analizit danin. Kush na me tjetër, kush është, e që i ka zizit t'ullë. Monika, na i sukon prajmin e fundre. Po, po, mirë, i ka barazur. Si përda që thojnë, pak përrasi me dhe kush nësh. Po, po, me ne, mos ka dole e vetë njëre. Se s'ke për me dole, bre, di që ishtë që ato ditë ke këgja hajpë kështo. Ja, se kur pëthoj nuk i dha shumë, nuk i jep shumë shpisë. Nuk i dha shumë shpisë edhe loja tate. Loja tate. Me që ato... Ljojën tote. To. Ljuaj e ljojën tote. A me të gjoj që ato e bre, pse be ani që të sene bën? Ku, a një të mos nara në bre me që atë të ljojnë, po i sotë. Ljojën tote, ljojën tote. Anita, që shme gjithë? Anita, Anita, ljoja tote. Ljoja. Anita Aradina, ljuaj e ljojën tote. Aradina, ljuaj e ljojën fucking tote. Publiku janë zirë. Së është, apë shë? Si a ka bo kërkosh e fare dite, a? Anita... Ine luaje luajen tate. Kjo ka veç inside joke e njerëzve që e këqyrim Big Brother, ta marë. Që e këqyrim Prime, marë. Për ndryshe gold për meme është që kja njësë. Shumë mirë, ja. Kshila lujë e lujë në tatë, dule jam, ja.
Status e ja. Ti a i shëhin Big Brother si shëhi? Qitashti jo. Në qitë... Pse e konë zëjnë erë, a? Ha? U patë në zëjnë erë? Jo, jo, në qitë pikë ku jam unë në karjerë, a, po, dhe... Kështu s'kisha hi njere. Po. Qa patë në isan, ganin e këshirë, a? A kishë hi të njere? Kisha hi më konë Ismail Kadare, atë. Me konë, po, me donë... Unë e Ismail Kadare, a Barack Obama... Të James e njere. Të të bojë që... Më të mëtë. Para me në, kur të me nëjë, sa je e ko mundësin, sa një me të thonë gjithë shka njëre, në si të kejtë botës. Qaj leti du, qaj ke i mira. Po, ja kërësitja, ajo, jo gjojtë njëri tina. Blerandos. Blerandos e kjo që t'ke pejtë akti me qëtë si që. Tuvre. Pse për nërvëzosh, që të cova, dhe jë që t'ke një të rona, vede. Ama, e kuja bejke vlaqko, që ja vlaqko si ta një dikën të gjithon vlaqko. Vlaqko, po, edhe mu më tërnaf pak. Më shumë pak. Edhe bas, ku je bas, Lego, që e ka ndër ku je Lego. Big Brother, më be anit qështu. Pash, kjo që e bulizëm nga anin, të ranë. Që e ke marë malin e ke marë. A peshef dhe i të në banë. Kjo që ti ka ndonë kratë, këta banorë të tjerë, pa tjetër se ti ka ndonë. Nuk dyshoj fare që me Brikendën ke vetëm raporte shoqërore, se Brikenda është kokë rajë yllit. Nuk e dija e ke po anërë vetëm pasë. Qa ishtë qam kështë tonë mumë pasë një atë? Shumë e ronë. Te për pali, te për pali. Se e mërë e kompon. Se mëngesa e artikulimit duhun, dhe më thonë. Shqiptarë të ofendojnë masë shumë te, kur s'kanë shprej jetë mjaftin shumë. Po dhe. Ma bëdhen, se zdim të bëjnë. Aja para zënë ali audini, hajtë që e së kompitur. Qo është të ofendim, pak për nëjse. Jo, gani jo pak shumë. Ka shumar opinioniste e doshtën. Opinionist i doshtër se ke fillu me bo aty opinionin, penalizimin, ofendimin për gjithë banorët me radhë dhe prandaj të thashtë ta kanë dhënë malin dhe e ke marë malin, ti kanë dhënë dhe kratë. Që të sonë i herë me... Ishtë edhe gania ku i thej ke këtina, ja me i ke këti dhe i ke, a ki këshkyrë nëherë vetën pasqyrë, ja me i ke. Blerando sa. Blerando. Ja, Blerando fatës një. Po dhe fatës. Qërë unë në loshë këllë jam, edhe a vedenë. Ma fatës e jeni që aty është. Gani, se nuk është Big Brother i Ganis, leju në e radhë dhe atyre tjerëve. Atëherë. Nëse do me ledzu me kuptu me sreshtave, se më është bërë shumë zhargon kjo. Me me këqaq, me ledzu me sreshtave, që me ledzu në reshta. Me qaqit dip. Kusha harru në i kanë në qatë i në Big Brother, kusha është mitë? Këtë qifti. Qifti, ha, kja, kja. Unë që e që ato be njëre se kumponë, që po thoi një nga bo kështë burre, do të me folë vend temin. Shko lidhje i shbo shumë horë. A veden, se ati ateshin dhe me këpse po putin në mërë kësaj. Unë e se kun po për në prajmë të fundit atë para fundit ke pëndohet. Vështë kruje Iliriana. Iliriana? Në diskutim me... Në diskutim me... Ve qaqe të... Iliriana në gjithet kona. Ja, ja, kjo... Qaqe pak e kërkume... Kja se e me kur ka dalë qështë? Priveja? Kur ka konër e? Kur ka ka pasurë, one month ago. Ajo, para, pa i... Unë jo zemi, këto janë 60 sekundat e mija për prive, edhe në dhomë... Ga gjitha kombi jam një kjo. Je 24 orë para pikut, cili është mendimi maj... Qa kora më danë ga gjitha në danë ahides ka qëta? ...momentet e fundet, kur i shukit. Frika jote me madhe në Big Brother lidhët me dhe lidhët me njerë që të prejnë vis. Kë kishe pas qef me e pas në shpi. Bigin Noizin. Kë s'kishe pas që qef me e pas. Një shakë këm pas klasës, se këm dashtë të më qadanë. Një dhona, një dhona kërë pas që me babë më konë. Para me na e dhe i dhe. Në ty dhe risat, sa i këtu në Kosovë para se një Big Brother. Nuk i këm këshyrë. A si ke këshyrë, a si ke nëmëru. Dhja dhla. Femna. U, që kjo vesa. E kjo do me thonë këta e pas ka mbo mas i ka hi, a? Mas para se me hi. Jo, mas i ka hi kje tripe. Jo, be. Mu mu dëk, që shpoj kaj? Ja, sa 24 urë tha para se me hi në Big Brother. A, oke. Që kjo vesa dull. Që la kje vesa, kjo me kjetë mërgjen berishen me futboli. Po të rone, pa të përojme në kjo, njeri vësil që i ke bomba. Si bomba të lindas. Klinditës, se më ka shkëru, aje, më ka shkëru, dhe kje, aje të rathën gru me vetë për një familjarë të ati futbolistit. Lugë, bërë. Aje, o shumë e po një lugë në të naonë, ku, ku.
Hajde që e qa pas nga thonë kja. Betje, kjo është 60 sekund që për privi, masi kum dalpi Big Brother VIP Kosova. Mi bërë që pati kur dori për i shpisë Big Brother. U mërzita shumë, për banot edhe minë zispres mi bërë. Për kënë kam e të marë mali bas paku. Për azemi. Trenin dhe, sot ka përdor Alban Ljojë në saj. Pas që se spedi. Sovull. Që kjo që thujnë po të përdur për Ljojë, që të sem ka rrimi kuptu halane. Po dhe, po dhe me ke shfrytëzën ato, për me qitë keq ato, dhe të me dojnë. Po dhe, që ashtu në e këqyri, s'po di. Luver, sa po ta mërmenja që ki bo në Instagram? I shala 100 kë? I ke bo ma shumë se 100 kë, i ke bo 150 kë. Ke shumë i ka shumë? Kja dha pritëshmërin ma tonë që mos më bohon. O vedem. Azemi tre personat e parë që kemi thirrë tash kur e merr telefonin dohet. Mami, papi, vllau. Çfarë ta merr me ajo që ka thon vllau për këto 34 ditë tuan Big Brother? E di to që se fiton. A jeni interesuar me ditë saktësisht çka ka thonë Dona për dyrin intervistën që e ke pa pak si titull në shpesa e Kondrena? Da fina, okay. S'ka mo. Lët në studion nga të qeshët. O, oh, i ka pas do në zërë që kë ganija në fillim kur hini. Po bre, i pa do, i pa një dy praj ma të fort i pa të. Pat! A më më dzike, më më dzishë ato kesë që a i pa. Zërë që ja ku më njës të fore, ma njëna së të fore. I don't know, mi thonë. Ja, që kjo, një me, ta si bëndë e i. Linda, mëre, Linda, Linda, kjo është. Qërë, mu mdo këtë qike mesme më të kalzu drejt. Po të thua? Po, vëlla një. Evil pak më të. Ani pak evil është, do më dhonë në mënej që matë mesme që të, që shtu për nga inteligenca është kjo Blerando, mane është Buci, Besi. Blerando para Bucit, po thua. Inteligent është, ha? Ma smart se Buci, po thua Blerando. Buci është street smart, dhe më thonë, Buci e ka, a pëtën, shqie që ka nejtë kafiqa dhe sa, ne? A pëtën, me që si... Po, fix, edhe unë menoj që është të tamën. Njëri i shehrit. Njëri i shehrit, po, po, tamën. A pëtën, devilish kështu djallëzor. Devilish, po, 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 po. A mo kjo, ta shpedojnë këto shumë, dhe që... A mo pa të zbën që atë e njerë. Pa lindën. Pa lindën, nuk bën, se kjo veç po kërset. A vetën 3-4 ditë sponim, për të asë në kamerë, s'po delë shpesh. A ti bojnë anë e ti projma të tunë, dhe më thonë, mas e të kryu të anë, na? Po, okay. E bojmë që tre. E bojmë që tre, po. E këqyrë, mujna me këqyrë live, anë i sanë. E këqyrë më live, po. Ani. Mu mlelë. Po që më rajote, së samoni jam i bëgurë. Shkëm qabic. Op, ani. Kë, në anën tjetër dini, i më ngën diqka dini, dhe më thonë, zdiqka, për pak nuk është shumë i mirë. A vdi që është se kërfarë? Mu më pëlqen njëri. Ani, ani. Alaudini, zdi. A din që kam do këtë ka njerë pse krasojnë anë shumë presim, shumë prej Alaudinit, për shka Tarbanës, Big Brother në Shqipni. Gjithë që isha përdorëm se pikë referente, krasi, ato edhe krasimin me të. Qërë? Aja e ka tripën e vetë, kërë po, tripën e vetë. Për shamë nuk arritin me kap një ditë, apëtin, se u fëllë për që aty për sexual harassment, edhe kja tha për më këqyrë, apëtin, edhe dini tha këqyrë me nuk është sexual harassment, është sexual harassment. Në më thonë, nëse një moshkull, ja hapë sytë një femne, ka të cilët. Po, nëse e këqyrë të në kohën. Po, dhe kja thej këta është për kanë e patë, di kanë, ta për mga smënë seksor. Më zdi, ja, ka këqyrë, se ka këqyrë. Shështë për kufizimi, e këqyrëm, është steering, po, e ledzun, edhe ke steering. Po, dhe është. Do me dhone demantaj, po, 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 po. E kjo nuk e kap ke dini që të cenë, vëdhen. A më mu më do, më të që atë që atë ja mantaj pak njëri shqipja, më dhem të pagania. Se ja boni shumë, unë këqyrë... Po, e ma dhe tjetër, mi thonë gjoma kamerat atë këmë këqyrë, ashtë i në nejkon të t'i hapë sytë. Po, a ma për që është, është, a vëdim. Po, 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 e... qëzare. Po, ka njerë, a ma shumicën e kohës, ka gja wow, ka më do këtë kështo, a Ljaudine. A vëdim, po, reagan. E vërtet, po, dyqysh, mirë, a dyqysh, mirë, së përdu mi shajtë, po. Nuk është shumë fluid e misionit, dhe më thonë, një mungën pak, a vëdim, nuk është shumë i rjeshëm. Ka pak kryu dhe momente që dojnë awkward. Po, po, e qa si momente ka pos gjithë, po qa që... Bledi i kryu dhe qa si momente. Po. A përtim, që kjo katër që ja nuk funksionon mirë. O, po, unë menej që Anita njëri që aty nuk përnë me konë. Anita i kryu në kejtë, është piknisja e kryu që ty në momente awkward që bohën aty, se... E ta shumë nuk e di se është hera parë, dhe me thonë që këqyri
Big Brother në qëto për masa, njerë po thamë të lujtë qahë jam kërë këshyri, po, po edhe nuk e di cili o roli opinionistit saksisht, se ka njerë, unë nuk e menej që këta du të mu përla, dhe më thonë opinionistat nuk është, si më thonë, me personalizu me ata, e këta e personalizojnë. E personalizojnë edhe këshyri. E këta bonë si më konë garë. Këshyrin me përfitu, po dhe, ti si në garë. Po imagineja me posë kërit vëmendjen e mundshme, po. Në qatë. A beden, Bledi ka njerë personalizohen, Anita personalizohen. Po, e shfrytëzohen ta mërë. Gjysh, ju mungon një farë, mas pari, ta du me ditë këta janë t'izolum që atje. Dhe më donë, unë kësha lujt një qësa janë që 40 ditë. Që 40 ditë dhe më rënu pej studios. Pej studios, a beden. Joj, bam, bam, a beden njerë. Po, po, punching. Punching. Heve. Po. A mo, më kujtohet sezonën e kaljum, njerë e prejtë shumë prej analistavë, jënë kom pak ma, nuk jënë kom pënqen. E na jënë mësu me Big Brother Shqipnis, normal se i pari ju kom vjetë i joni, a beden. E na mësu mu përfshie dhe ata dhe me kom ma të artikullume. Se di, kon... ajo Orbër mund përqen atje. Se di? Orbër Hajdari. Orbër Hajdari sështë... A, Orbër, po, a ju kom tani skemo. Jo, kom. Tani undru. Se di, jo, kom dhe mu. A, kona? O, kon, o, kon. A ke sa ke Luize? Po konë, konë. Po, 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 nuk e që ishin bimjër, bile, po, po. Qëra, Orbër Hajdari, Luize. A, po, Jacqueline, ko ka ndru me atjetërën. Hajdari, Luize, Luizele. Orbër i këk, apo Jacqueline e ka zëvëncu një tjetër që u konë atë. Qëra, po. Jacqueline o më bëllqejke. A të bëllqejke Jacqueline? Po, po, e mirë dhe Jacqueline. Ka gjana isë njëre Jacqueline. Shumë atë mirë si kur këta tu. Dytë janë matë mirë se sa këta. Po. Dytë janë matë mirë. Dhe më dhonë orator. Po, a mo jo qa si orator si Bledi jo, si që bëllqohet në ato po, si poezi që ishpo recitar. Qëre, katërsh janë nuk funksionon, dhe më dhonë, keqo katërsh janë. Këta dë, këta dë, si më dhonë, ka njerë, janë isë mu përla kë, ke një gënë ku Alaudini, kë ka rejës me këta. O, këta ma. Vesh bak. Që të sonë, të dim, kush qka, po. Qështu? Ani, nice. Okay. Për ishëm pra të përjashtë, nëse na veqe nesëm se dhe dhe mësa kina me këqyrë. Këtë që 40 minuta le dhe qështu? 40 minuta e kema. Nice. Për YouTube, kë ka profi. Ap. Qështu? Hej, nëse ju vëllqen që apoj, ju vëllqen të ideja.